Historikisht i lakmuar ka qenë qyteti i Përmetit, me një shtrirje të veçantë gjeografike dhe bukuritë të pakrahasueshme. Jo rrallë është quajtur qyteti i trëndafilave, më shumë se veprat e ngritura nga dora e njeriu janë monumentet natyrore ato që të impresionojnë. Me siguri keni dëgjuar për gurin e qytetit, i cili është veshur nga mite dhe legenda. Përfituroni një shkëmb 42 metra të lartë dhe me sipërfaqe 650 metra katror, që ka hapur themelet Buzvjo, kur e pa Edith Durham Tha, një nga vendet më të bukura në botë. Të jetë shkëputur vallë nga mali dhe mbeli? Ndoshta, këtë thonë geologët, por legenda fletë ndryshe. Gur perëndie, thonë ato, ka ardhur si dhurat nga qielli, për t'i dhënë edhe emrin qytetit. Kush beson në legenda le të mësoj historinë, kur e Zoti Krahinës, prendi, që dhe emrin qytetit, kishte ndërtuar mbi gurin për të cilin po flasim një kala. Sot kalaja është rrafsuar, kanë vetur muret, dëshmi e legendës. Ishte fundi shekullit 14. Ushtria e Sultan Mehmetit pushtoi Janinën, pas Janinës i erdhi rada Përmetit. Prendi kishte vdekur. Kur e zoti qytetit ishte një piti, Gjergji, kishte një vajzë, Djestrën, me foshin në gji. Një natë turqit mbritën në qytet. Kur e zoti ishte jashti, në kështjell ishte vetëm vajza. Turqit kërkuan çelësat e fortesës dhe dorëzimin e vajzës. Djestra mori në dorë djepin me djalin dhe u hodh nga maja e shkëmbit. Në rrëz të gurit qytetit gjendet një gur i lëmuar ku përplas Djestra, mbi gur disa shenja, dora e foshqis ose vijat e djepit, këtë thot legenda. Kështu shkruan Bordo në publikimin e bërë. Fortifikimi si pas arkeologëve i përket shekujve të 4 deri shekullin e 6. Në rrëz të shkëmbit truhet edhe një trakt i periudës antike që nga teknika e përdorur për ngjan me fortifikimet e shekullit 3 para Krishtit, e që ngrihet më tej edhe në luginën e Trinos. Si përfaqe e shkëmbit ka dhuruar mjaft qeramik që i përket antiketetit vonë, por edhe mesjetës. Thuhet se ky fortifikim është përdorur si një pikë sinjalizimi për një garnizon ushtarak, i cili kishte nën kontroll luginën e Vjosës. Për shkak edhe të pozicionit gjeografik ti, Përmeti ishte një vend me natyrë të pasur. Ky qytet, për shkaqe të ndryshme, mbetet një nga qytetet më të vogla të vendit, por me vlera të mëdha. Në tokat e tij pjellore gjenden edhe shumë monumente të tjera të natyrës, si bredhi i Hotovës, gryka e Këlqyrës dhe ujit e zi. Ujërat kuruese të Bënjës dhe kanionet e Langaricës, shpatet e thyra të malit të Dhëmbelit dhe vrima e cilikojkave, por jo vetëm kaq. Përmeti shquhet edhe për kisha, xhamidhet e Qetlashta, si ajo e Shën Marisë, Leusës dhe teqeja dëgjuare Aliposhtivanit, të cilat ruajnë brenda tyre vlera dhe mundësi të mëdha ekonomike, shpirtërore, kuruse dhe qetësuese. Po ta shikojmë qytetin nga lartësia e gurit për cilën folëm, përjetojmë çaste vërtet emocionuese. Përmeti aty ku lindën emrat e mëdhej të frashërlinjve, shtrihet në gjirin e luginës dhe rrethohet nga male me një florë dhe faunë të veçantë të zonës. Aty rriten, mblidhen dhe tregtohen bim të rralla mjekësore, si dallinja e kuqe, malaga, lulkuqi, trëndafili egër, sherebeli, kamomili, rozmarina, çaj i malit e shumë të tjera. Zona shquhet përgatime tradicionale në përpunimin e rrushit, prodhimin e pijeve, ëmbëlsirave dhe veçanërisht plikos, palën pasdore mishin dhe produktet blektorale. Lugina mes qytetit e kryesisht gryka e Këlqyrës ka histori luftrash e betejash të përgjakshme që filloi me luftën e parë iliro-romake. Edhe ushtria osmane ka shfrytzuar si rrugë kalimi këtë grykë piktoreske, si një portë kalimi për të mbritur në Përmet ose për të shkuar në Tepelen. Edhe Ali Pasha kishte marrëdhënie të veçanta me Këlqyrën. Kalaja e Këlqyrës me sipërfaqe 0,5 hektar ndodhet në shpatin e malit Trëmbeshinës. Ka qenë fortezë gjatë antikitetit të vonë e banuar vazhdimisht nga ilirët. Emrin e ka marrë në shekullin e 9, nga klysyre, që do të thotë gryk. Dallohen 4 faza ndërtimi, por e fundit përfaqësohet nga fortesa në pjesën më të lartë të shpatit, e përforcuar nga trikulla. Ali Pasha Tepelena e pushtoi Këlqyrën dhe rindërtoi kalan. Në brendësi ka korridore dhe galeri tjera të nën tokë. Ajo u dëmtuar rënd nga lufta e dytë botërore në vitin 1944. Sipas Travel.com,
aty lartësoheshin dikur edhe sarajet e Alibej Këlqyrës. Mbi faqen shkëmbore të malit tërbeshin në hyrje të grykës së Këlqyrës. Themeluesi i sarajeve të familjes Këlqyra mendohet se ishte Teodori nga familje Muzakajve. Sarajet janë ndërtuar nga mesi shekullit 19 dhe janë një nga ndërtimet më të mëdha të Shqipërisë. Është një ndërtesë tepër madhështore me 8 kulla të larta katërkëndëse, se cila me nga një katë në dhe. Vetëm ndërtesa ka një sipërfaqe prej 3000 metër katror. E djegur nga ndartët grek në prill të vitit 1914, për më shumë se një shekull këto rnoja kanë mbetur madhështore në shpatin e malit Trëbeshira. Është diskutuar shumë herë ndërtimi tyre, për të kthyer lavdinë e dikurshme, por kjo deri tani nuk ka ndodhur. Rrugët komunikuese me Këlqyrës dhe fshatrave përreth kanë ruajtur gjurmë të dikurshme. Për shembull, ura e Kalas afër fshatit Limar të bashkisë Këlqyr, e ndërtuar mbi lumin e Zagoris më 1804 nga Lipashte Pelena, në rrugën Këlqyr Malshov Zagori, është monument kulture i kategorisë parë, njihet edhe me emrin ura e Limarit. Krahinat rreth Përmetit dhe Këlqyrës kanë historitë e tyre të veçanta. Për shembull, krahina e Malshovës është një ndër 6 krahinat e rrethit Përmetit, që shtrihet në dy anët e malit dhe mbelit. Nga faqja lindore, nga luginat e lumit Vjos, ndodhen fshatrat Argov, Garabov, Mbreshdan dhe nga krahu tjetër ku shtrihet lugina e bukur e Zagoris, është Leskaj, Malshova, Limari dhe Kalaja, gjithse 7 fshatra. Ajo krahin ka njohur kurbetin, ka njohur zanatin, punën, ka njohur shkollën dhe kulturën. Ndërsa krahin e Dëshnicës në pikpamje geografike është krahina me madhe rrethit Përmetit, kurse nga pikpamje etnografike radhitet midis krahinave më të rëndësishme të vendit tonë. Dëshnica është një vend i magjishëm që ruan e gjeneron për herë vlerat papërsëritshme, natyrore, shoqërore, patriotike dhe kulturore. Vetë gryka madhështore e Këlqyrës shtrihet midis Këlqyrës dhe Dragotit, me një gjatësi prej 13 km, dhe formon një kanion, thellësi e cilit shkon deri në 1000 metra. Në shpatin e djathtë të grykës gjenden shpellat e Meshguranit dhe Dragotit, ndërsa përgjat lumit janë shumë burime nëntokësore, ndër të cilat veçoi mujin e zi të Këlqyrës, i cili buron nga lumi i Vjosës duke krijuar një shumë llojshmëri ngjyrash. Bukurit veçantë janë edhe burimet karstike të zonës së quajtur Repet e Këlqyrës, të cilët burojnë nga lumej të nëndeshëm dhe dalin si përfaqe, në i lartësi rrëth 80 metra nga Vjosa. Duke kryuar ujvarat të mrekulueshme, duket se nuk kishte ku të linte tjetër një poecina infrashri, veç e në një zonë si Përmeti, edhe për këtë ka parasysh natyrë në rallë të vendit, kukurore gjelbër zbukuron kryet e qytetit vogël, ndërsa guri i qytetit është kthyer në simbol identifikues, ndoshta jo vetëm për bukurisë natyrës, por edhe për bukurinë e këtyre njerëzve bujarë. Që në lashësi e më vonë, udhëtarë të huaj si Evlia Çelebiu, Pukovilje, Didurham e tjerë, kanë shkruar me ndjenjë vlerësimi për mikpritjen dhe pastërtinë e popullsisë përmetare. Përmeti vërtet nuk ka detë, por ka lumin më të bukur dhe më natyror të vendit, dhe mbetet një nga qytetet e veçantë, për heri pëlqyer, jo vetëm nga shqiptarët. Faleminderit.